kanë në Prishtinë. Unë t'ju them drejtën, më këtë kryeministri nuk e besoj asgjë fare, unë isho vetëm taktika politike të ti për të provu, për të ashit në publik, që unë menoj një tradhti që mund të, që definitivisht ka më cilësu kështu një tradhti të madhe që po i bëhet vendit tonë. Herë lidh me nënshkrim, herë lidh me njojën de facto, e që për Kosovën është e parënsishme, kushdo që nuk e din këtë njoja de facto për Kosovën nga Serbisë, nuk ka fare relevancë, absolutisht. Njoja de facto në sahar çdo marrëveshje që kanë nënshkruar zoti tha që dikur dhe tjerët pas ti thonin na njoj Serbia edhe një herë edhe dy herë, tri herë sepse pranoi këtë, pranoi këtë. Kosova duke thënë formale është më kushtimisht e dhëmshme për Vuciqin, sidomos në këtë fazë të zgjedhjeve, nëse nënshkruani marrëveshje me Kosovën. Unë nuk e shoh problematike ashtu, të them drejtë, unë më tepër e shoh edhe taktik politike të atij atje që ti fitojeni para zgjedhjeve me këtë kauzë. Unë jemi sigur që në këtë formë të draft-statutit me kënaqësi do ta nënshkruante ai. Jam i bindur për këtë. Këtë ka kërkuar një kohë gjatë dhe normalisht që kjo është e pamjaftueshme për të. Sa nuk është kërkesa e Vuciqit ndarja e Kosovës faktisht organizimi i forcave të armatosur atje ilegale një grupi terrorist faktisht që në atë që mund cilësohet si një pretendim i hapur territorial ndaj veriut të Kosovës. Unë jam i bindur. Tash po flasim për analiza kështu politike se si e shohim ne. Them rolin e Serbisë në krejt këtë region. Unë e shoh që çasja fashiste e Serbisë nuk ka ndryshuar fare. Ka ndryshuar formë normalisht sepse potencialin që ka pas vitet 90 nuk e ka sot, por nuk është shumë. Unë jam i bindur që ata kanë shumë angazhim shtetënor edhe të shumë të institucioneve sigurisë që Bosnia Hercegovinën, Malin e Zi dhe Kosovën në një rrethon dhe në një situatë caktuar të shohin si pjesë të saj. Në Malzi po provojnë vazhdimisht, tashmë kanë edhe forcë të madhe politike, edhe ndikim politik të madh në Malin e Zi, po ashtu në Bosnë përmes Republika Srpska luajnë rol destruktiv vazhdimisht dhe në Kosovë kanë menduar dhe po vazhdojnë mendojnë dhe po vazhdojnë të investojnë që për mes veriut Kosovës, Kosovën të majnë si një projekt të dështuar ose dhe më të një konfliktit në ngërirë. Unë jam i bindun që për mes asociacionit, ata asociacionit e shuin vetëm si një rrugë fillestare për realizimin e qëllimeve të mëdha tyre, sepse nuk është qëllimi tyre vetëm kjo. Po kjo është bazë shumë e rëndësishme për ta bazë legale që Kosovën të majnë, mos me thonë në nethe, po Kosovën të mbajnë si një shtet jo funksional dhe madje me potencial që ko paskohet kemi të lashe tila që Kosova të mos zhvillohet, mos këtë investitor serios, të mos dvinë, mos të shohin Kosovën askur si një shtet i cili mund të funksionoj, por të fitoj narrativa atyre që gjithmonë ka qenë që Kosova nuk është shtet, është një shtet një krijesë artificiale perëndimit e cila është një histori dështimi. Kështu e kanë thonë gjithmonë, kështu e kanë thonë rusë, kështu e kanë thonë kinezë, kështu e kanë thonë edhe Serbia, e kështu që kjo është narrativa atyre. Dhe unë menoj që për interesa atyre, si hap të parë, Vuciqi do të ngarente për ta nënshkru këtë, po loja politike që ky kryeministër këtu flet, jo e kanë nënshkru, jo se kanë nënshkru, dikush pa, thosht adin të kuvend, ka dëshirë që të ketë ata që kanë qenë për parë, apo ta që kanë punë me mu, është një loj perfide një mashtru si ordiner, që po arrinë, fatkesisht, po arrinë që edhe mashtrimin, edhe traftin të ashtë si akt patriotik. Por, unë jam